duket që janë paksa tinzar. Mundoha me gjetë një fjalë më të butë. Për shkak se ti je deputet, ose thuj po, ose thuj jo. Për shkak se në parlament kërkush po fol për presidentin apo presidentin e ardhshëm të vitit 2026, po folin që simas lëvizjes vetëvendosje është Albulena e qelluar, do të thotë person që i përmbush gjitha kriteriumet për me qenë kryetare e parlamentit, sipas një pjesë opozitës jo, dhe mu paksa më çuditin ata që japin sinjale që mund edhe t'i bashkojnë lëvizjes vetëvendosje, po tona abstenojnë. Këta që abstenojnë në parlament mu më duket që se desha me thonë pak ma keq, po ma ke ndrysh keton që më s'me përmen fjalë trana, më duket që janë paksa tinzar. Mundoha me gjetë një fjalë më të butë. Për shkak se ti je deputet, ose thuj po, ose thuj jo. Aty kërkush s'ka qa jutut, edhe nëse ka kalkulime politike që është normale, duke që i keni ato zyrat se cila parti parlamentar që mirën partit po bëjnë kalkulime. Mirë, po kur je, jo po të folj, jo sigurisht që atë punë kanë, për që ata i marrin rrogat, po kur abstenon, domthonë thua edhe shka unë jam qito, si gjyna, as jam për po, as jam për jo. Që i bjen, po ja vlom topin juve. E abstenimi më duket që nuk është në prizmen teme, nuk është diçka që i kontribon zgjidhjet si lamsh juridik, edhe pse këtu ka të bëj me çështje edhe tinateve politike, çështje që dikush thotë që Albini gjatë fushatës parazgjedhore e posaçërisht pas zgjedhore i ka fyr partitë politike,